Është anuluar përsëri seanca gjyqësore e cila ishte paraparë të vazhdojë sot në sallën e madhe të Gjykatës Supreme, sepse gjykata themelore Shkupi 1 nuk ka kushte hapësinore dhe të sigurisë për mbajtjen e gjykimit, në të cilin ka një numër të madh të akuzuarve. Përmes një deklarate të shkurtër, gjykatësia Vilma Rustovska tha se gjykimi është shtyr për shkak se sigurimi nuk lejoi që avokatët të hyjnë në gjykatë, edhe pse në sallën e gjykimit ku duhej të mbahej gjykimi, ishin sjellur të pandehurit, ndërkohë që i pranishëm në sallë ishte edhe gjykatësi. Seanca e radhës është saktuar për më 6 qershor. Kjo është hera e 5 që anulohet seanca gjykuese për rastin e Kumanovës, ku janë të akuzuar 29 persona për terrorizëm në lagjën e trimave në Kumanov, ndërsa më 4 maj u bashkua edhe lënda e grupit të logjistikës me 8 persona të akuzuar për mbështetje logjistike për grup të armatosur gjatë incidentit të armatosur më 9 dhe 10 maj të vitit të kaluar në Kumanov. Për shkak të bashkimit të dy lëndëve, gjykimi për rastin e Kumanovës do të rifillojnë nga fillimi, që do të thotë se të gjithë dëshmitarët ose duhet të dëgjohen nga fillimi, ose të lexohet dëshmia e tyre.